Mister Erdot, ju jeni i përgjegjës i muzeut luftës, ha? Si urdo. Ju e vejnë, ja. Unë për përgjegjës i muzeut luftës nacionalit shqiptar. Sini. Këtu, bashku me Ciftelin dhe Gjerdanin, kanë qenë edhe 4 revolver. Si që shikoni janë vetëm 3. Mungon një, dhe mungon pikrisht revolveri kryesor. Ku është? Amos, ku është? Si urdo. Sa po më lajmëruan që ka humbur një revolver. Po, për këta ju mos e shqetësoni fare, shoku shef. Revolver të ndryshkur kemi sa të doni. Marim i tjetër në magazin dhe vendosim në vend të ti. Ja, kështu me ndoni juve? Kështu, broze. Pa, ishë revolveri erojt, broze. Pa, i kushe ti sa spion dhe Gjerman ka vrarë, broze. Jo, bre, broze, ta mami erojt nuk ka qena, sa ju, jo. Se dhe ata unë e kam vendosur. A ma s'ka qeni erojt? Po, jo, bre, broze. Një ditë se kush mori telefon nga lartë, tha, ore, si pak revolver, tha, janë ajo stena eroj, tha, vendosni dhe i në tjetër. Mora një unë që më zuri dora, e vendosa aty, i vëmë dhe i në copë nga këto posullat. Tham, ky ka qenë agandi eroj që ka vrarë kaqe, kaqe, për nuk ka qenë ta mama jo, jo. Dhe me thëni ju, keni gënyrë popullin, po qarë gënyrë. Kështu, e edhe vede. Këtë do vëmë, bre, burazër, se unë jam dhe pa qefë, të shikë. Moski frikë, burazër, bashkë. Ku do vëmë, bërës? Po të sjellë unë e qefë, bërës, të sjellë unë e qefë, bërës. Ka të mundë! Gjërdhëron! Kraj pranga! Gjërdhëron! Qëndra punës! Po dhe u ljumë në qirtare! Se sa? Po dhe u ljumë në qirtare! Ja, ka që se formaliteti. Pastaj unë kam 30 vjetë për gjejës muzeumi, po të mbyjnë dhe në punë, e kisha marrë më përpara, nuk prisja ta një. Mërë më këto, pse e mërët dhe kujtja datë? Po ju bentojë, më shumë. Sa e shite dhe kujtja shite, bre, kaqë? Pri dalë të partisë, bre, në kam shite. Po, mendo. Dhe shita një katundari. Si e ka emri? Emri nuk më kujtojët për ndirë. Po, thire o mendjes, dirime. Si, po ta shikoj këshu për fityrë. Do më kujtojët të bërë në shumëshe. Hasan e kishte emri. Hasan? Ta një më kujtua shumëshe. Ku banon? Në fshatin Reckaj. Në fshatin Reckaj? Ta mamë në fshatin Reckaj shumëshe. Dërdo mus? Dërdo shumëshe. Mere? Groze? Shkojnë? Ba. Ba shkojnë? Ba. Bash, bre, bre, bre. A, do po se prins gjakur më ke mua. Shkimi bretin. Alo, urdhuri. Si urdhuron në shoku shef, gazepdap jemi ne. Si urdhuron, këtu kam përgjeqin e muzeut të luftës. Rovërlejnë do të gjem pa tjetër. Si urdhëron, për çdo gjë do t'ju gjoftoj. Ditën e mirë. Alo! Ministria Gërmërët jemi. O, gazepdap jemi në. Gjo këtu, urgjentisht të lajmëroni në fshatin Reckaj, të mblidhen fshatarët në sheshin e fshatit. Për në orës, jemi aty. Mm.
Si e? Mirë, faleminderit. Si ka qenë zoti jot? Ti je fort? Mirë, faleminderit. Si je ti, bab? Njeri nga këta të dy. Po s'më kujtohet, o ky, o ky. Po si jo punë mërë babë? Qaj e punë mërë babë? Farë gjoje me farë gjoje. Jo dojë qikë shoku gazep. Kaqë. Ha mirë se ke ardhë shoku gazep. Njeni, gazep. Falemnes. Mirë se ardhë shoku gazep. Urdhoni më shpi. Bujë, urdhoni. Dërdo musë, që mendim ke. Të ulemi këm kryqë me popullin, pëse mos të ulemi. Edhe ne të popullet jemi. Atë lumë shimë komet. Hajde, urdhoni. Urdhoni. Hajde, urdhoni. Hajde, bjo se kibira. Ja, gëzuar gjatëseni, mirë se të gjetëm. Mirë se merdhët. Gëzuar. Hajde, mirë se merdhët. Gëzuar gjatëset. Mirë se në erdhët. Gëzuar gjatëset. E pironi kësaj partije se vallahi bilaj da i hapis. E të lumë të goja. Gëzuar, dhe në falës 3 minuta, bre. E në dhe, se në, prisnit të dy përjarë se kemi muhat vetë vogën me shokën Hason. Hason e këtë? Hysen, hys për shkurt. Pasi, Maria, ho, rrini e bëni kjevë si më shpitu. Prisnit përjarë. Adë. Adë një. Adë njëherë prapët bje. Adë, gëzuar Gjaisa. Adë, gëzuar, rosa dush. Adë bderë. Të keshë ndet. Adë bderë. Dë gjo. A një atë shokë. Kredine? Ja, ja, ja. Atë tjetërin. Atë ka prit lidhë me ne? Ha. Vallahi, ja. Blerim dush ku e quaj. Êshtë aji që të ka shitur revolverin ty. Revolverin? Pëpse? Nuk di gjotë, hys. Ja. Pse për herë të parë një gjotë këtë muha betë? Vallahi, bilahi për herë të parë. Për mirë, burgun e lopëve këtu afrë shpise këti? Këtu afrëve? A zbresimi qik bashkë, bojmi formalitet vogële? Formalitet, e? E qëro këj formaliteti? Se të kalëzojo. A, thafën bot, marak, priga i tjeqës. Venëli? Den, baba, den, venëlire? A, vënëre sa jo, mi qik, mi jo, i këfar. Ha, hajde të bokshë. Ha. Formalitet, ha? Formalitet. Po mirë, pse ke burgu gjatë me? Ma mirë atë. Po i vje për mërja unë. Po le tjetë mërë babë si boj gjohë me hesë. Kjeko, kje këtu. Ha. Ja, gëzu. Gëzuar gjatëseni, e mirë se të gjithë. Mirë se merë dhe të lumëshin komët. Emrin! Emrin, pa! Mërë babë, hamë bëjnë veshët mua, po për për të të hysa. Të bëjnë veshët, gjasin. Êshtë një formalitet i vogël që po bëhet për atë revolverin që këni blerë ju. Kështë e ka blerë, Maria? Për që revolveri bëhet lafitu? Se... di kjo ti, gjasini? Për kërët kalemoj vëzdi jo? Dordumus? Ah, prejtijet e babe. Hetse. Adonat nukje. Shoku Hysen, a je më mirë tani? Bere qapës. Ju lumëshin durët. Si the? Ju lumëshin komët të në erët më shpi. Kushe ka marrë revolverin ti, apo ceni? Ku qaj ka lamojt u jo i herë, për cenin nuk di jo. Po ceni thot kje ke marrë ti? One? Emrin! Emrin, për për thëm! Ten tymi! Bi emrin! Brinjë, brinjë! Bi emrin, për për thëm që ke! O, morë, nëse morë i shpirtin me! Emrin e babës! O, babërë! Ku pa në? Të mërë më shpirtime! Po ku shu tha ju e që i kina blenë me endri që ka mëllveri? Shoku Berim, hyni për na! Ja të bëftë mirë, shëgjës. Për të mirë, babë. Gëzuar, brother. Për
mire, pa. Trebora, kin. Këti jashtë i të revolveri. Për këte po vrasë me ndin të ashtë, o këti, o këti, shokushin. Njeri nga të dy e ka marë. Ashtu? Po, po. Për këtu. Po s'ka bova ki, mërban. Qo më në i drejke revolveri, që në? Po që punë keme, ne, mërban. Shhh! Ullja të. Ka umbur një revolver. Është revolveri një eroj të luftës nacionale shqiptare. Unë jam përgjësi muzeumit. Dhe këta më kërkojnë mua. Ty e? Po pra, nuk di gjithashtu. Di më thanë dhe më morën, më futën në një bodrum dhe më bërë një formalitet me shkop gome. Lene, më s'na e përgjë të omo. Në atë se vari do t'ja tregoj. Më kalbëm re buratër. Në fund të dorzova. E pranova. Po thash, unë e ka marë revolveri. A ti e paske more? Po, po. Përmirë, shhh! Unë thashe mora, po ja kam shqitu një katundari. Pa kujt katundari e shqite? Ju pra, o ti, o ti e ke blerë. Neve! Po pra. Pa pse s'thu që ti ke maskarat i mërë? I ti ke buri poshtër! Pa kujt ti e bre bura zemë, po më ka të në trupo u njënjë. Shoku gazet! Shoku të drusë! Urdoni tu! Tashi, doja të ftej u realitetin të mamë. Ky zot njërë këtu, edhe ke unë e ke cene e në thamë. A do në t'ju shasë ravolle, a u shu e cene? Ashtu është pike si këra. Ne e thamë nuk dumë. As ravolle, as pushtë. Pse kështë edhe po thamë ure? Dë co? Jo, bre, bura dhe të jam përdojtë për pushtë. A mërë cene u shu? Cene u të prejtë, nëse t'i loj prakë në formalitetin. Vëllahem, me të thonë drejtë në shpirtit më, pushtë, sigur s'm E në këtje të cëndë më më fotek? Dëdëmus! Përdojnë, shumëshe. Tu hidhen pranga të treve. Gjurdo. Po tani do të hani, do të pini dhe do të këndoni. Dëdëmus, fshatarë duhet të marim vërsh se këtu hajet, pihet dhe këndohet. Gjurdo. Sa zërë kohi? Brava dhe. Shomere! Gjurdo. Ale, mirë një gotat? Do dhe në partë angrem për partin. Të rroj sa malet. Të rroj, mërë babë, më rroj. Hajte! Dërdëmuz, ullu këtu në kryet të vëndit, dhe mërja një këngë. Për nene, brother? Kuj e do, brother? Kape njërë. Mire ke këto? Të mene! Be më më posh, brother? Do kohër, pre, posh. Aty në. Të më ngresh, moj, nga me moj me dhe karvani. Se ndryshe do kalbeni në burë, do kalbeni. Ju si të do në bëni, ja këzuar si goja zemë angrieni. Me këto smerët vesh për jahu, do t'japit e laki e në dajak. Emrin!
pas kanë thirrur një fukara tjetër për t'i bërë formalitetet. Po unë jam punëtor transporti. Po, kur u bë transporti materialeve në muzeun e ri, kush ishte, thamë? Ky. U dërzova. Po, unë e kom marrë revolverin, i thash. Ti e? Po. Ti e pas ke marrë? Po pse s'thuaj ti që këtë të jak? E pas kemi pesh qesh për i ti. Po ku e ke futur e vrazese në kalbë këtu brenda? Në gjose, këte nuk e prenova vetëm unë. E kanë prenun e 4 punëtor tjerë. Jo, jo. Po, po ju. Pse jemi të mërën ju? Ne përbushime kemi ardhë, nuk e shkona? Ku që ka revolveri po thepë dhe nga kalbën, ore? Unë nuk di gjo. Po ku që ka marrë? Unë s'ka marrë gjo për vetën time. E në atë katës e kanë marrë, po ku t'i hyrën puna i drejtë revolveri? Po, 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 Pa ku kështu? Si më dronë? Dhe ju kuptoj shë ku shetë? Do të mos. Kur do shë ku shetë? Revolveri o jetë ekstern dhe ha. Gjatron ditjeve të makinës të kishtë edhe në pas shpinës e stendës, kur transportua mjetet. E kështë i këtë shëpyesja? O si më dronë? Si më dronë, ju të gjithë shumë mirë shë ku shetë? Po më falni po, si t'ja bëjmë ata që kemi arrestuar. Dere tani, 6 veta e kanë pranuar që e kanë marrë ata revolverin. Si urdron, kini plëtsisht të drejt, shëtë i partis. Dikë të mirë, nërdomus. Urdron, më shëkusha. Dere të u brënda, armis të popullit. Si urdron. Të mos që të këqën. Revolveri u gjend. U gjend? U gjend? E vërteta bëdan, pa nuk të harra. Po ju, e keni pranuar vetë që e keni marrë revolveri. Baba! Dhe me tonë keni mashtruar sigurimin e shtetit, që punon, lufton dhe mbron popullin, nga në miksi ju. Dërdëmus! Urdhënë në shoku, shef. Bëj formalitetin. Dërdëmus! Urdhënë në shoku, shef. Gati e ke sazen. Si urdhënë. Mirëzër, mirë jo. Mirë. Po jo tjerë të lasini. Vallahi, i gjinaf më shmukja. Vallahi, ki dorë thomë lë vlajë. Oh,
Ha, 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 ha